Atëherë, Partia Socialiste ka kohë eksponent saj që thonë që ne jemi të gatshëm shkojmë zgjidhje dhe me këtë kompozitor që kemi. Do pa rama dje. Pa pas nevojë për të bërë asnjë ndryshim. Çka do të thotë? Do të thotë që nga ana e Partisë Socialiste mungon vullneti për të bërë reformën zgjidhore. Mungesa e vullnetit do të çonte në dështimin e punës së Komisionit Reformës Zgjidhore. Komisioni Reformës Zgjidhore është një mekanizëm që ngrihet për të patur konsensus të palëve, meqense palët janë gjitha bashkë shkojnë zgjedhje, kështu që ky ligj që përcakton rregullat e lojës është konsensual i ndërtuar mbi bazën e mirëkuptimit të palëve. Nëse palët nuk kanë mirëkuptim, do të thotë që Komisioni Reformës Zgjidhore nuk mund të krijojë produkt dhe mund duhet të ndiqet pasaj rruga e zakonshme parlamentare për miratimin e ligjeve. Ligji zgjedhor nuk është një ligj i veçantë. Për shkak ngarkesës politike që ka të rregullave të lojës, është ndjekur gjithmonë procedura e komisioneve parlamentare nga viti 2000. Por nuk do të thotë që nuk mund të ndjekë edhe procedurën e zakonshme ligjore. Procedura e zakonshme ligjore, ndryshim nga komisionet parlamentare, nga komisioni reformës zgjedhore ka një diferencë, është ajo zoti Liberi thotë veto, që do të thotë asnjë nga subjektet politike nuk mund të paraqisë në komisionin reformës zgjedhore një draft ligj. Dhe ky draft ligj i shkoi parlamentit nëse pala tjetër nuk është dakord, sepse logjika e komisionit është konsensusi. Është bipartizan. Po. Vënia e vetës së një bashkëkryetari. Po. Dhe kjo është logjika që një nga dy palët politike, sepse zakonisht komisioni ka një majorancë dhe një minorancë, pavarësisht se në komisionin reformës zgjedhore palët janë me numrat barabartë. Që do të thotë, duke vënë veton, ti nuk lejon që kuvendi të përcillet një ligj i njëanshëm. Nëse komisioni dështon, do të thotë që mund ndiqet rruga parlamentare. Dhe ajo që thotë kryeministri Rama është që nëse ne nuk gjejmë konsensus komisionin reformës zgjedhore, do të ndjekim rrugën e zakonshme parlamentare. Çka na kthen pastaj ke niveli i peshkimit të votave. Pse? Nëse në komision gjehet konsensus, i palët shkojnë bashkërisht për të votuar një ligj dhe nuk shtrohet më diskutimi nëse ekzistojnë votat apo jo. Nëse ligji nuk ka konsensus dhe shkon një ligj i njëanshëm parlament, atëherë pala që propozon ligjin do të gjejë votat për ta miratuar ligjin dhe do të kthehemi tek fenomeni i vitit 2020 kur Partia Socialiste me deputet të listës Partisë Demokratike në parlament miratoi disa ndryshime konstituese që nuk kishin konsensusin e palëve. Ky është problemi që ekziston sot. Do të thotë, nëse mbi Partinë Socialiste nuk ka një presion për të patur dakordsi apo konsensus ose nuk ka vullnet për të patur dakordsi apo konsensus në Komisionin Reformës Zgjedhore, do të përfundojmë o me ligjin aktual, o me ndryshime të mundshme ligjore, të cilat do të jenë njëanshme. Dhe kjo do të na çojë pastaj te ato rregullat e lojës për zgjedhjet e ardhshme, të cilat do të kontestohen nga gjitha palët. Pra, gjithçka e çon